Eugena Tomini ngre alarmin, situata është serioze, dy fëmijë janë në terapi intensive. Zëvendës Ministre e Katërt e Shëndetësisë, Eugena Tomini, ka folur për situatën e vështirë me COVID-19 që po kalon vendi ynë së fundmi. Ajo ka treguar se janë dy raste fëmijësh në terapi intensive shkaktuar nga koronavirusi, ndërsa apelon që të mos neglizhohet asnjë shenjë e virusit. Moshat pediatrike janë evidentuar si rrjedhoje timit epidemiologjik, pa shfaqur shenja klinike të moderuar apo të lehta. Është 0.7% e pozitivitetit në rang kombëtar. Pediatria është përballur me fluks të respiratoreve të tjera. Kemi dy raste në terapi intensive dhe pjesa tjetër janë në pavion. Nuk duhet të neglizhohet asnjë shenjë dhe të vendosim diagnozë. Shenjat klinike të një infeksioni viral janë të njëjta, por COVID ka shfaqur temperaturë 37.5 tek fëmijët e vegjël, është e lartë dhe shenjat klinike nuk duhet të neglizhohen. Theksoj që nuk duhet të neglizhohet asnjë rast tek mosha pediatrike, ka thënë ajo. Tomini e përshkruan situatën aktuale me COVID-19 si mjaft delikate, duke theksuar se ka prekje të grup moshave të reaktive. Situata është delikate. Kemi raste humbje jete, raste në terapi intensive dhe të intubuara. Këto indikator tregojnë që COVID po sjell një klinik të ashpër. Ka prekje të grup moshave të reaktive, ka deklaruar Tomini. Ndër të tjera, ajo u ndal edhe tek situata në spitale, duke u shprehur se 74% e shtretërve janë të zauruar deri më tani, duke shtuar se nuk ka vend për panik sepse vendi ndodhet ende në skenarin e parë të përgjigjes ndaj pandemisë. Parashikimet për vetë sezonin favorizojnë bashkimet familjare të qëndruarit në grup dhe shumë të tjerë që prishin distancimin fizik, duke sjell të kemi aktivitet dhe transmetueshmëri. Nuk kemi ezaurim të kapaciteteve spitalore, nga 855 shtretër kemi ezauruar vetëm 74% të shtretërve dhe reaminacioni 44%, jemi akoma në skenarin e parë, përgjigje spitalore të shërbimit shëndetësor dhe për të mos krijuar panik dhe vigjilenca nuk duhet humbur, ka njerëz që nuk zbatojnë rregullat, ka përfunduar ajo. Thank you.